Apo jo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Si jeni? Mirë, faleminderit ju. Pri, Prishtina po ju pëlqen? Me këto pamje? Patjetër, Kosova gjithashtu e bukur. Sidomos për juve që jeni në gurbet. Qysh jo. E, deshta me inkuadru për temën. Patjetër. E, unë mendoj se po, njerëzit respektojnë për profesionin që e ki, Mm -hmm. pa të njohë, kur të njohin, nashta ndryshojnë mendim. Mm -hmm. Po, e, e, me profesionet që unë kom punu, e, për shembull në Amerikë, e, doktorat kanë shumë respekt. Ju telefononi nga Amerika me sa po e shoh. Po. Në rregull. Çfarë kënaqësie. Për shembull doktorat respektohen ndryshe, avokatet. Mm -hmm. E, profesionet që paguhen shumë. E, dhe njerëz që punojnë profesione tilla, nëse ata kanë respekt për njerëz të profesioneve më të ulta, mm -hmm. atëherë e kallzojnë vlerën e vet. Unë kom taku shumë njerëz tillë. Që pavarësisht profesionit e kanë respektu po. personi përballë. Kjo.